Iliri dhe Gilberta dolën të përpusën nga përpusën. Përpusën plus 20. Sot, ata ishin tëftuar në emisionin Shqipëria Live, ku pëtën se si do të vijoj historia e tyre jashtë. Subscribe channelin Shqipët që të informohen me lajme nga showbizi. Qëpar plan e shkeni? Qëpar do të bëni? Do martoheni? Do bashkëtoni? I pyeti moderatorja. Jemi duke u kuptuar për shumë gjëra. Jemi duke e llogaritur se çfarë mund të bëjmë mirë. Nuk duam të flasim shumë për këtë, tha Iliri, teksa Gilberta shtoi se tani pas përputhën do të shihet realisht se si do të funksionojë lidhja e tyre. Gilberta tha se për Ilirin do të shkonte edhe në Itali, pasi ta e ka gjetur njeriu në duhur dhe dashurinë.